Ndërko, zotis Pao, po qarkullon në koridoret e politikës, por e vetëm edhe mediatike, një lajmë, ose thashe them, do të quaja, që ka një lloj negociate me spalve, me sjush, pra Komisionin e Rithemelimit dhe zotit Basha, për të patur një lloj bashkëpunimi. Është i vërteta po fake news? As një lloj negociate nuk ka me atë pjesë. Nëse kolegët deputet dëshirojnë të shkëputen, ata 10 deputet dhe t'i bashkohen Partisë Demokratike, janë të mirë pritur. Po ndërkohë, për të kaluar të një tjetër diskutim, pritet një vendim që pritet t'i japi gjykata në lidhje me çështjen e Vulës. Do ta njihni çfarë do lloj vendimi që t'i japi apo jo? Çfarë do ndodhi nëse nuk do ta merrni ju Vulën? Gjykata ka vetëm një alternativë që t'ja rikthej Vulën dhe simbolet Partisë Demokratike. Ju e keni ndjekur edhe vendimin e gjykatës lartë, e cila e konsideron të gabuar dhënien e Vulës dhe quajtjen palë të grupit të Lulzim Bashës, si kurse keni ndjekur edhe